Në partisë Liri, zotin Ilir Meta. Si pas dëshmis se ishën shkryministit Arben Ametaj, mori duke bërë shtesën fiktive të kostos së tunelit të Logaras, do të mjaftonte për të bërë të gjitha rrugët jo vetëm drejtorpojës, por që i bëjnë të aksesueshme të gjitha alpet tona që janë më të bukurat në gjithë Ballkanin. Edi Rama e ka braktisur qëllimisht Tropojën dhe veriun e Shqipërisë, pikërisht sepse atje nuk shikon mundësi për të ndërtuar rezorte për pastrimin e parave të tij dhe të bandës që drejton. Një lajm tjetër i keq, edhe ky i paralajmëruar, është falimentimi në mas i pushtetit vendor, që në pjesën dërmuese kontrollohet nga Rilindja, që i ka zhndëruar bashkitë e vendit në stret të patronazhizë pas një shërbim efektiv dhe dinjitos për jetën e qytetarëve. Në vitin 2023, të paktën 10 bashki rezultojnë të falimentuara zyrtarisht për shkak të borxheve të prapambetura më të larta se të ardhurat e tyre. 10 bashkitë ka një raport mjaftë lartë, mbi 100% të stoku detyrimeve të vitit 2023 ndaj të ardhurave që ato krijojnë. Gjithashtu një stok shumë të lartë detyrimeve ka dhe Bashkia e Tiranës në vlerën rreth 788 milion lekë të reja, që përbën 16.6% të totalit të detyrimeve të bashkive, si pasoj e abuzimeve dhe keq menaxhimit skandalos. Si pas kategorive, peshë më të madhe të stoku detyrimeve zë kategori investime me 27%, të ndjekura nga të tjera 25%, shërbime 11% dhe vendime gjysore 10%. Por pavarësisht vjedheve dhe abuzimeve sistematike të erion velijet me taksat të qytetarëve të Tiranës dhe pavarësisht maleve me prova për korrupsionin e tij, drejtësia nuk reagon. Si rrjedhoi, Bashkia e Tiranës jo vetëm nuk i përgjigjet problemeve të qytetarëve, të cilat po rëndohen, por në ndërtimin e velijet në këto 9 vite thyen në rekorde në borxhe ndaj palëve të treta më shumë se çdo bashki tjetër. Pavarësisht se ka një borxh kaq të lartë, Bashkia e Tiranës vijon të paguajë çuditërisht në mënyrën më korrekte inceneratorin që nuk ekziston, sepse qëllimi i vetëm i Eron Veliet dhe Edi Ramës nuk janë shërbimet ndaj qytetarëve, as detyrimet ndaj investitorëve që i kanë përmbushur detyrimet e tyre ndaj bashkisë, por qëllimi vetëm i tyre është grabitja skizofrenike e taksave të qytetarëve të Tiranës. Falimentimi pushtetit vendor është vetë falimentimi i reformës administrative territoriale, që bashk me reformën drejtësi ishin gjoja dy nga sukseset e Rilindjes dhe që në fakt janë dy kryedështimet e saj më të mëdha që po i kushtojnë kaq shumë qytetarëve përsa i takon mungesës shërbimeve dhe përkeqësimit të tyre dhe ikosisht edhe mungesës së drejtësisë. Faleminderit. Zoti Meta, për disa ditësh keni zhvilluar takime, qëndrime larg zhumës së Tiranës. Është ky një moment reflektimi për sesionin e ri parlamentar dhe politik në vend? Së pari, është një kënaqësi e madhe të jem gjithmonë në Alpet e Shqipërisë, në malet e Shqipërisë, në lumenjt e Shqipërisë, në perlat që duhet të bëhen edhe më të njohura për të gjithë shqiptarët, që duhet bëhen më të aksesueshme për të gjithë shqiptarët. Mos harrojmë se sa të shëndetshme ato janë. Mos harrojmë se çfarë krenari ato zgjojnë tek çdo shqiptar, për historinë, po edhe për bukuritë të erralla dhe të pa krahasueshme. Është për të ardhur keq që neve alpet tona edhe disa nga bukuritë tona më të mëdha na i zbuluan studentët çekë dhe polak. Po për fat mirë, ky tani proces ka nisur vrullshëm dhe ka një ndërgjegjësim edhe të komuniteteve atje për t'i dhënë fund braktisjes, për t'u rikthyer
për të investuar dhe me sakrifica të panumërta, sidomos për shkak të ardhurave që kanë siguruar nga emigracioni. Atje janë bërë disa investime që kanë nevojë për një mbështetje shumë herë më të madhe nga qeveria, nga shteti, dhe cila mungon. Sepse ti ikin dritat 7 herë, 8 herë tani 24 orë në Valbon, është një gjë skandaloze. Apo në luginën e Shalës, apo në Curaj, apo në shumë e shumë vende të tjera. Ishte kënaqësi për mua të vizitoja të qenë e shenjtë të malit Shkëlzenit, të shikoja se si një shoqat me besimtar, me njërë sakrificës, kishin hapur një rrugë, që duhet ta kishte hapur bashkia, që duhet ta kishte hapur shteti, dhe se si ata e mirëmbanin në atë. Ishte kënaqësia ime të takoja aq shumë, jo vetëm tropojan, jo vetëm emigrant, po edhe shumë shqiptar, edhe të huaj në ato vise dhe në ato perla të jashtëzakonshme. Kështu që unë promovimin e bashkisë i marrë se kam bërë që kur bëra rrugën e Llogaras, në 6 muaj, në mes të dimrit, me 600 milion lekë vjetra. Dhe falenderoj edhe njëherë batalionin e Xhenjos që bërë një punë të shkëlqyer në mes të dimrit. Tani është koha për të promovuar disa nga perlat për cilat ky regjim nuk ka asnjë interes, sepse atje nuk mund të ndërtohen rezorte edhe nuk mund të pastrohen para. Por atje çdo shqiptar që shkon ndihet edhe më krenar për identitetin e tij, edhe qëllimi im është të nxis dhe të rris ndjenjën e patriotizmit dhe të forcojmë identitetin kombëtar, sepse kjo është një emergjencë, po të bëmë re se disa nga trevat më të bukura të Shqipërisë, që nga kolonja e zotit Blush nga Vienaj, e deri në Tropojën ku isha unë, e shumë të tjera si to, Kuksi e Dibra e kështu me radhë, për fat të keq që sot janë ndër më të shpopulluarat. Edhe ato nuk janë vetëm disa nga trevat më të bukura, por ato kanë dhe një histori të madhe për vendin tonë, për kombin tonë, për pavarësinë tonë, për shtetin tonë, e cila duhet ruajtur dhe mund të ruhet vetëm përmes një programi, siç e ka dhe Partia e Lirisë, atë të 5 prioriteteve për 4 milion shqiptar plus, që mbështet bujqësinë dhe pagesat direkte në bujqësi për çdo hektar vreshta, për çdo hektar bimë aromatike, për çdo hektar apo njësi sera, për çdo kokë lop, për çdo kokë tintash, dele apo dhi, për çdo koshere bletësh, edhe për gjithçka tjetër, në mënyrë që bujqësia, blegtoria të mos jetë një mundim që nuk ja vlen, dhe i sakrificë që hidhet në kanal, si që hidhen ato domatet e mollët në Korç e kudo në gjithë Shqipërinë, po tjetë një burim mirëqenje edhe begatije, si që është për Maqedoninë, si që është për Serbinë, si që është për Kosovën, Shqinje, si që është për Malin e Zi e për gjithë tjerat. Sa të realizueshme janë premtimet e juaja lidhur me sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë në vend, pasi keni shpalosur në ndër 5 pikat e juaja prioritet Partisë Lirisë sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë? Programi i Partisë Lirisë i miratuar në konventën historike të 27 prillit i 5 prioriteteve për 4 milion shqiptar plus është 100% i realizueshëm. Është 100% i financueshëm. Ne kemi marrë modelet më të mira, kam thënë, të vendeve të rajonit. Nuk kemi marrë modelet më të mira as të Danimarkës, as të Suedisë, për arsye sepse kemi ende një kulturë
të respektimit të ligjit të ndërtimit të shtetit, të funksionimit të institucioneve që është shumë larg tyre. Por nëse Maqedonia përse takon klimës investimeve mori modelin e Singaporit e përshtati në kushtet e saj, madje edhe me thirrjen që bënë investitorëve që Maqedonia ishte 200 km larg Durrësit dhe arriti që nga vendi i 94 në botë ta çonte në një kohë të shkurtër në vendin e 5 në Europë, të 10 në botë, 5 në Europë, përsa i takon klimës investimeve tuaja dhe i 5 pas vendeve skandinave, Danimarkës, Suedisë, Hollandës edhe Finlandës. Dhe kjo ishte një realitet. Dhe sot Maqedonia ka 57% të GDP-së që eksporton. Pra, më shumë se gjysmën e prodhimit të brendshëm eksporton. Ndërsa Shqipëria ka vetëm 8%, aq sa ka patur edhe para 25 vjetësh. Sepse qëllimi atje ka qenë për të zhvilluar vendin, për zhvilluar bujqësinë, për zhvilluar blegtorinë, për zhvilluar industrinë, për sjell investitor serioz, jo për të zhvilluar narko ekonominë dhe për të ndërtuar narko kullat, të cilat bëjnë pastrimin e parave, por që i mbajnë në stratosferë çmimet e apartamenteve. Ajë sa sot Shqipëri janë 170.000 apartamente bosh, vetëm Tiranë janë 52 apo 55.000 apartamente bosh, dhe një çifti të ri i duhen 60 vjetë kursime me rrogat mesatare të sotme për të zotruar një apartament. Po kështu, përveç luftës kundër korrupsionit që kemi bërë shumë të qartë, pra që ne jo vetëm zot bëjmë inkinerator që nuk ekzistojnë apo që nuk i duhen askujt. Jo vetëm që nuk do t'i bëjmë ato rrugët me nga 5-6 herë kilometrin më të shtrenjtë, pra vetëm për të vjedhur. Jo vetëm që nuk do të bëjmë tunele si ai llogaras që sqaroi zoti Ametaj se si ishte fryr 50 milion euro vetëm me një vizitë në Turqi kostoja e tunelit, pra një bakshish i vogël 50 milion euro pa fillu puna. E kështu me radhë, jo vetëm që nuk do të bëjmë rrugë si ajo e kolonjës Ersekës që ishim bashkë me zotin Blushi, që e paralajmëruam që do të binte qëra dhe që gjuhet tani është bërë, edhe që pa dyshim që është një rrugë me rrezikshmëri të madhe, sepse ajo rruga që kur nuk respektohen ato parametrat në fillim, e pasaj bëhet vetëm burim, problematikash, përkejsimesh, aksidentesh, e kështu me radhë përveç rrjedhjes financave, të taksave, të cilat në vend të shkojnë për bujqësinë, të shkojnë për blegtorinë, shkojnë në xhepat e Edi Ramës edhe të bandës së tij. Por, vë kemi sqaruar, në rast të Shqipëria sot mbledh 27-28% të ardhurave në raport me GDP-në. Ne minimumi do të arrim 21-22%, sa që ka Bosnia, sa që ka Serbia, sa që ka Malizi. Dhe kjo diferencë që mund të duket si e vogël, në 13-14% do të thot 3.3 miliard euro në vit. Do të thot 13.2 miliard euro në 4 vjet, në i mandat qeverisës. Kaq është borxhi i Shqipërisë sot? Shlyhet vetëm me një integritet të sistemit fiskal, të administratës fiskale, dhe kemi thënë dhe herë tjetër se e rëndësishme është lufta kundër nepotizmit, sepse vetëm tatimi dogana kemi mbi 500 lidhja nepotike. Dhe përmes tyre lidhje nepotike, Edi Rama devion, nuk i fut fare në atë thesën e buxhetit të shtetit, 3.3 miliard euro sot në vend. Nuk po themi ne do ta çojmë 60% sa që ka Danimarka, sepse ata kanë një sistem shumë më të konsoliduar, po padyshim.
ato gjëra që ka bërë Maqedonia dhe që po i bën në fushën e bujqësisë, që e dinë të gjithë ata që jetojnë Korç, që e dinë gjithë ata që jetojnë në Dibër, që e dinë gjithë ata që jetojnë Pogradec, ata që jetojnë në Rajce, në Librazhë, ne ato i bëjmë që në vitin e parë. Së dyti, ato zonat e lira që ka bërë Maqedonia, Shkupi 1, Shkupi 2, ka bërë dhe tjera, kush të dojtë të vizitoj atje, që ka tërhequr investitor shumë serios duke kryuar letësira dhe garancira nga shteti. Ne ato i bëjmë shumë kolaj, jo vetëm Durrës, por edhe në Firë, edhe në Vlorë, edhe në Lezhë, edhe kudo, se ne nuk kemi 200 km larg nga Durrësi. Ne jemi në Durrës, apo jo? Pra, gjithçka është çështje vullneti politik, vendosmërie, dhe ne kemi dhe vullneti politik, kemi programin më të mirë, kemi programin më të qartë, edhe absolutisht që ne do t'i realizojmë të gjitha këto. Kemi të gjithë që Edi Rama tani shkujtu për pensionistë për mandat në 4, apo jo? Ndërkohë që pensionistët kanë përjetu varfrimin më të madh gjatë tyre 11 vite që qeverisë Edi Rama. A ishtë në i borç të thellë se s'ka zbatu ligjin për indeksimet e pensioneve me gjithë pensionistët e Shqipërisë. Kemi dëgjuar premtimet tjera, po gjithë shqiptarët e dinë se kryer premtimi i tij në 2013 para zgjedhjeve ishte shëndetësia falas. E cila është shëndetësia sot? Gjithë ato PPP-t e shëndetësisë, të cilat janë gjitha në hetim, e ku janë rritur kostot nga 70 herë, nga 80 herë, e ku njerëzit të vdesin për spitale, e nuk u bëhet as kimioterapia, as shumë shërbime tjera, jetike, sepse babzia e ti dhe ekipit të ti nuk njeh limita. Zotimeta, Vangjel Tavo ka fituar bashkinë e Mars, dikur një ishë deputet i partisë Lëvizje Socialiste për Integrim. A ka patur një mesazhurim nga ana juaj? Unë i kam dhënë një mesazh dikur kryetarit bashkisë i Marës, i cili është në burg, sepse kam pas marrëdhënie korrekte shumë me të. I kam thënë ki kujdes, ose ky të merr në qafë, ky të vëtë fimosësh, e pastaj të sakrifikon. Këtë mesazh ua kam dhënë shumë tjerëve unë që janë për burgje dhe bëjnë burgë për Edi Ramën, dhe për mungesën e përgjegjësisë tyre. Kështu që nuk kam asnjë mesazh për të, por për grabitësin e bashkisë së Marrës për Edi Ramën, sigurisht që kam një mesazh që të gjitha këmbimet dhe shkëmbimet që bën ti për të fshehur akte të rënda të rrethisë kombëtare, e ikosisht për të fituar konsensus për grabitjen e pronave të imariotëve për qëllimet e tua të pastrimit parave dhe të grabitjes së pronave në vuno e kudo në të gjithë Shqipërinë përmes gjykatave që ti i ke kapur prej zverku, nuk do të funksionojnë. Faleminderit, faleminderit. Mirë, keni ndjekur zotin Meta në këtë konferencë për shtyp, bëjmë një shkëputje publicitare. Tani kthehemi pas pak.